pas për me flejt. As errësira nuk na tut. Jemi tri, po s'jemi tut. As në toke, as në qiell, as në Mars e as në dill. Galaktikën të udhtojmë, ëndrrat tona të shijojmë. Ho, ho, ho! Mirëmbrëma patriota, mirëmbrëma patriotesha, mirëmbrëma Iliro Plas Dardan, po shihemi edhe sonte, sonte si çdo natë tjetër. A zërin pranum këtë ju i si një ullë me hongër iftar, mos hani shumë, menoni për pa ma vonë, runin se na bllokon lukthi. Kam ja nis, patriota, pamje të jashtëzakonshme, pamje shumë emocionale. Sot ish presidenti i Republikës së Kosovës, ma në fund mas një kërkese shumë të gjatë arrin me pa babën e vet të smur. S'ka mi thonë, për gjykatën speciale, është bo frikë se dhe me fol, është bo dhe sydi me fol, du të më matë shumë për shkak damit që mujna me shkaktu. Ishin pamje që mas pakti i shkojnë dikujt që ka bo që kënë, dikujt që ka luftu për këtë vend, dikujt që ka sakrifiku shumë. Për te mos majtimeve politike që kemi pas me ta e me shumë të tjerë, janë pamjen si sot secili prej nesh s'besoj që kam pështu dikush pa u prek për këtyne pamje. Shpresojmë që këto pamje kanë me marrë fund njëherë për gjithmonë, edhe me dalu që ka aty ku e meriton, edhe mu pastru një emni i luftës njëherë për gjithmonë. Por na i kemi edhe hallet e tjera. Hallet e tjera. Halli ma i madh në Kosovë thojnë, veç me konë ministër ka shumë të mira. Po edhe një çështje tjetër është shumë pozitive. Me konë shofer i ministrit, ose me konë këshilltar i liderit. Këto janë pamje që kemi pas sot, pamje thash shumë emocionale, që na kanë prekë secilin prej nesh, thash për te mos pajtimin politike që kemi pas, atje Hashim Thaçi, Kadri Veseli dhe Rexhep Selimi, nuk po gjykohen si individ, as si përfaqësues politik, por si ish themelues të UÇK-s, si njerëz që kanë guxuar me menu në atë kohë mu çliru prej këtij vendit edhe marrë deri te liria e sotit. Mas të në pamje, mas asaj situate, mas asaj gjendje, çka me thonë? Po shumë e vështirë është edhe për secilin prind. Paramendo për prind që qysh në dhetave i kanë përcjell për çdo ditë fëmijët e vet, natën, ditën përtej kufive, me frikën, a kanë me kthy gjallë. Edhe sot me përjetu një gja të tillë, këto janë të pamje thash shumë emocionale. Por na kthehemi te hallet tona. Çështja e ministrave, shoferat ministrive dhe këshilltarëve. Çka të punon baba, këshilltar, kap shpinë 5 kat. A e ke baba vik? Knaqen këta këshilltarë, da vik, ha? Gjithë diqysh këta këshilltarë të knaqen diqysh, ha? I veshën mirë, kanë pare, fëmija ju shkollohen, gratë ju bon profesoresha, ha? Vllaznia, babik, firmasha, interesant është. Por nuk është lehtë me konë edhe këshilltar. Përveç privilegjeve të shumta, pagave të mira, kerreve të mira, kafeve të mira, se çka han lideri, han edhe këshilltari. A din, Shuf, a din, ulet bili shoferin se lojnë mundë aty, këshilltarin e lojnë gjithë aty. A, babik, i si dihet. Për babik se shkofshëm në zgjedhje, a pishe. Ki elitë politike nuk e meriton me kanë elitë politike, a pishe. Babik, në zgjedhje të reja, dosti der me partit vet, këshilltar të marrë. Kon e kemi? Po, zoti Matoshi, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, zoti Pulli, përshëndetje për ty, për gjithë. Po. Jo. Privilegjet dhe vështirësitë i të qenurit këshilltar. Pa dyshim, domethonë që të jesh këshilltar, Po. është sinqerisht vështirësi e madhe, për shkakun që do të ku të këshillojsh, i duhet me ditë me këshillu. A, me këshillu. Se për shembull, nëse nuk din Çka ndodh kur ja huq këshilltari me këshill ndaj shefit? Pëson dhimbje. Qysh? Pëson dhimbje. Dhimbje, po, është dhimbje shpirtnore. Kur Jo, shpirtnore, do është i knaqun, domethonë pëson dhimbje trupore. Trupore, domethonë, pëson lideri. Po, sinqerisht po. Zoti Haradinaj? Përshëndetje. Zoti Matoshi po thotë pëson në dhimbje. Pëson, pëson. Kur ja huq këshilltari, ku i mëshon? Ku i qepon? Shpinës. Me çka? Po me qa qëllon në fidan, ai tash s'munësh me zgjedh në jetë, se është moment euforiteti. A po din, kur je euforik, për shembull thot Fidani ka thonë qështu, ti e zbulon që s'ka thonë qashtu. Çka i bën? Zemrohesh Fidan. Zemrimi sjell pasoja. Pasoja sjell shkak, shkaki pasoj. Kur ja këshillon këshilltari? Po e sodit për shembull me një drekë, me një darkë të mirë, në thojza. Me një darkë, me një darkë të mirë, po dhe, po. Po dhe, po dhe. Ka dhe darkë në thojza. A ja huq këshilltari, kështu, qysh i gjen një këshilltar? Për shembull, me gjetë një këshilltar, unë për shembull përpara, a për shembull në botë, për me marrë dikon këshilltar, me pas një të kalume, me pas një background universitar, me pas. Duhesh me pas një diplom, duhesh me konë doktor shkence, duhesh me pas disa punime shkencore të publikume për me konë këshilltar. E vërtet, Fidan, unë ma s'pari i vlerësoj punimet shkencore. Po. Ja, lype. Zoti Haradinaj, po. çka, çka du të... Për shembull në rastin e, në rastin e Halilit. Çka du të mi plotësu dikush me konë këshilltar të Ramush Haradinaj? Duhet, për shembull me pas punime seminarike. Jo, jo, punim po. shkencore, tash, seminarik, seminarik të kallën me seminare. Po, ma shanej dhe kalojmë. Djali jem klasë gjashtë po bën seminare, pur. Po dhe atë duhet punime shkencore me mi po. kallëzu referencat. Referencat. Po, punime me pas fusnot. Fusnot, bravo. Po, me koni punu mirë. Bravo, bravo. Po, ma shanejna, ma si ti evidentojmë këto, e shohim në aspekt shpirtnor. Shpërblimi i këshilltarit kur t'ja sillon, çka është problem? Me një drekë. Po dhe, simbolike. Kur t'ja ujtë këshilltari Ramush Haradinajt, çka pëson? Po, do të me që unë baj, do ditë, me u rikuperu. Me u rikuperu, mas ujtë të këshillës. Lidhëm drejt për drejt, po zotë Lladrovci, u boj iftari. Guler. U boj iftari. Po unë e di kur bëhet iftari, po. se unë jam i kthym prej kible, e di unë. E di, e di. Zotë Lladrovci. Gjago. Ë, çka do të mi, çfarë kushte do të mi plotësu dikush me kanë këshilltar i Ramiz Lladrovcit? Po do të me kon i qetë. Po. Se unë jam shumë temperament. Po, po. E di se unë kur jam kon i vogël e kum kallë edhe odën. Po, po, po. Po zot Lladrovci, po. kur ja ujë që, kur ja ujë këshilltar i Ramiz Lladrovcit? Po kur ja ujë që dhëm çu dil për jashtë, nuk ka i gore këty. Edhe del ai. E kur ja qëllon? Po kur ja qëllon i dhëm rri mren. Qa mi thonë? A i shfrytëzon këshilltar vetëm për këshilla apo edhe për punë tjetër? Jo, i shfrytëzoj edhe për rrjete sociale. Për shembull, këshilltari jem hin edhe i këqyr i limiton komentet që janë pa lidhje, nuk më len m'ja kthy kërkuj komentin. Ai nuk o këshilltar, ai është video, a dina si... Po gjysh jo, ai të këshillon. Mos me më këshillu a di qa di me të maru në Facebook. U kry, u kry. Faleminderit shumë zot Lladrovci. Po gjysh që faleminderit, po qashtu është. Lidhemi me Lumir Abdixhikun. Lumi... Përshëndetje, Fidan. Profesor, lidhemi me Lumin tani folim. Ja, unë jam këshilltari. Unë e po. flas, ti më kallzon çka ki me pytë, unë ja, ja filtroj përgjigjen. Ama Lumin. Ama Lumin. Hajde, hajde me fol me axhën Fidan. Lum. Përshëndetje, axhë Fidan. A i ke ly dyrt sot? Qysh? A i ke ly, a i ke ly durt? A, po, pa dyshim unë çdo ditë i lyj durt, për shkakun se elektorati po i lyp durt e buta. Po, pi lyp, po i pi lyp, pi lyp. Sidomos elektorati i Lidhjes Demokratike, po, për shkakun po, se ne jemi demokratë, jemi paqësorë, jemi pacifista. A po të rrshasin senet kur pi kap kështu? Rrshasin, sinqerisht rrshasin, mirë po... Po ti i but, ja ke marrë dorën, i but ka durt. Edhe kom njeriun që mi pret gjonat ku më rrshasin. Po ti ki eksperiencë, i but ka durt, po thom. Shumë e vërtetë. Mati, mati. Shumë e vërtetë, axhë Fidan. Kallxi ke Baton Haxhiu, tha, shumë është i butë. Edhe sondazhin e kapi shumë butë. Po, bravo, bravo, bravo. Qa po do më bo ti? A? Qa po do më bo ti? Që muna kryeministër, e që s'muna kryeministër. Po i treti ke dali, ke hup zgjedhjet? Nuk ka rëndësi, axhë Fidan, a del i pari, i dyti, a i treti, edhe nëse del i katërti, mundesh më bo kryeministër. Pajtona, pajtona. Profesor. Po, Fidan i dashtur djali jem. Ma, më së djali jem se din si jem rritje të... Po, me të afru, o Fidan, se muj rahmetit, e din më së me Po, muj rahmetit, po do me më afru, po do me më afru. Profesor. Po. Krejt ta këshilltarët e tu, për shembull, jenë bo dikush, që Vjosa tu ka bo presidente, Lumiri tu ka bo po, kryeministër. Jenë bo, Fidan, se dikush... Avdullah i konë kryeministër. E, edhe në shpi t'bardhë. Po, privilegjit veç unë e ju metë zalog, i krejt e këshilltarëve tu. Fatkeqësisht, po. A, kupton. Privilegjit me qenë këshilltari i Isa Mustafës. Se për shembull, do ti e kanë jetën e sigurt krejt këshilltarët e tu. E para, për shembull, vozit BMW. E dyta? E dyta, mundesh mos me vozit me pas shofer. Po, e treta? E treta, nuk të shohin nxinja pe jashtë, që i ki gjamat kolor. Okej, s'po du me ngarku ma shumë. Po. Qa po do mu bo Lumiri? Kryeministër koftë kësmet Fidan. Po, dhe po. I treti ka dalë, po. Po, qa ka lidhje Fidan? Po, po. Kur, kur, ka ju lindën juve këto parime, je i doli treti s'bën. I sati del ke Ramushi. Po, dhe po. I sati, fol, a s'po po guxon me fola, ku e fjala lirë? Po. Ku e disidenca? Po, po. Ku Che Guevara? Po, po. Nese, nese. Jo, mos u prek, po kallxo. Natën e mirë, lidhëm drejt për drejt atje me këshilltarin e parë të Albin Kurtit. Mm, të uta ndorë të buta. A, a, po normal, dhe unë apo më shumë mesazh. Mirë mbrama, zoti Batiri. Mirë mbrama, Fidan përshëndetje nga këto momente gazmore pas iftareska. Pasi, pa, pas iftareske, pa e to. Po, faleminderit shumë. Zoti Batiri. Po. A privilegji i të qenurit këshilltari i Albin Kurtit. Privilegjit dhe vështirësitë. Të jesh vështirësi është kur hen thellë në iman. Jo, po flasim për lare, po flasim për... Formën që funksionon aspektin politik, zoti Kurti. Pa dyshim, duhet të jesh shumë i lexueshëm, duhet të të lexosh të jesh në hap me politikat bashkëkohore, po, dhe me ndryshimin e gjeopolitikave, po. Pastaj t'i dish të gjitha llojet e komunikimit. Ngom, për fund krejt. Po. Çështjen e vizionit politik, zhvillimin politike, zakonisht zoti Kurti të jep, të jep një farë opinion, një farë... Një farë... A jap, po. Që është përpara krejt tjerëve. Qa ashtu? Qa ato e di une? Nejse, zoti Bahtiri, qysh i parasheh ti senet, qysh? I parasheh? Qysh? Po duke i parashohur. Po qysh i parasheh, zoti Bahtiri? O, është krejtësisht spirituale. Spirituale. Për fund krejt, me përfundu me ty, si njeri i shkencës, një përfundim latinisht, qysh ma përkufizon mendimin bashkëkohor ditës sodit, këto zhvillimet gjeopolitike që po ndodhin, ndryshimi i klasës, klasës vjetër politike që ka ndodhur tash e 80 vjet prej mas luftës dytë botnore, ato çka po përfaqëson Trumpi sot edhe zoti Kurti, ku qëndron zoti Kurti karshi zoti Trumpit, edhe qysh që mos na marrin vesh këtë populli, latinisht lutna. O, po, o, animum debas mutare non calum. Edhe një herë lutem? Animum debas mutare non calum. Animal? O, është shumë më gjerë se të ta kuptosh. Po, lutem. Po ashtu shumë më ndërlikuar se të ta shqiptosh. Po, e, Dhe nuk mund ta shqiptosh. Shumë ka unë Zafir Berisha, analfabet më ka unë, po. O, nuk e di, a je ti alfabet a jo, a mo... Analfabet. Së të Po. jetë. Po, latinisht edhe njëherë, të lutem për fund krejt. Animum debas mutare non calum. Që ato të fundit s'tingëlloj bashkë mirë mas iftarët, kështu me pas kujdes se njerëz ta lojnë. O, nuk ka të bëj me terme banale, për shkakun që në terma latin. Ajde fjalë për fjalë edhe njerëz, zoti Bahtiri. Çka fjalë për fjalë? Latinisht. A po do me të thonë bashkë tingëllorët? Jo, jo, a jo, është tingëllorët. Edhe njerë, latinisht, edhe njerë. Fjalën e parë të lutem, zoti Bahtiri. Te kuptoj edhe unë, të mësojnë e fore, e ke po në Kosovë kurse s'është mi ditë, çka është mi ditë më shit. Hajde, përsëriti pas me sentencat. Hajde. Hajde. Honeste vita, beata vita. Këto, kallaj, po që ato, që ato, që ato, që ato, që më tingëlloj mu disysh. Ma animal diska. Animum debas mutare non calum. Ka dale thuje. Animum? Po. Thuja. Jo, po jo, po më ngoj të mësoj një herë. Animum? Po. Debas? Po. Mutare? Mut, po. Non? Po. Calum. Qysh? Calum. A mo dush me ka, calum, po. me, me kërnek. Diona Mihajli ka fajet, Diona Mihajli ka fajet. Nejse, faleminderit shumë. A dhe na e ka greqisht? Jo, faleminderit shumë, faleminderit shumë. E kena po Zafën, po Zafë për fund krejt. Përshëndetje, Fidan. Zoti Berisha shkurt, lutna. Qysh bre, shoh kjo gjuhë kështu pa lidhje. Jo, Provova me në Google Translate, hiç po ma përkthen. Ju të nismës kanë thonë krejt opozita mi ju leqit, mos me fol me juve, kështu që unë jam një farë opozitari përhershëm. Pse Fidan për shko me në leqit? Qashtu po thot Ramushi, s'bën me fol me juve, Lumiri po thot s'bën me fol me juve. S'bën me fol me juve. Faleminderit shumë. Bre, doni me ndajt me tre mongë, jo? Po, se di, natën e mirë, Zaf. A po shkoj sho? Po, natën e mirë, e kemi në Ramiz Kelmendi më firmë. Po, s'bëj farë jaroni. E, po tash, unë jam i pozicionum ka opozita, Babik. Po, unë jam i pozicionum në prag. Ju në prag, Babiku e keni kalu pragun. Kalu pragun. Jo, unë nuk e kum kalu. E, të i shone, ka Babiko, merrin ja dy falltor, hin ju prazave, këtë ku të shkrish praz me pajser, është mesazhi shumë i fort, ti se pranove. Faleminderit shumë, Zaf. Lidhur me zotin Kelmendi, mirë Ramiz. Mirë Fidan. Ë, përshëndetje, çka ki me shit për fund krejt se duna mu kthy? Gjithë artikujt ushqimor, që të mungon? Oferta e fundit, çfarë oferte ki? Oferta e fundit kemi tranguj, ka në lirim, kemi domate, kemi perime, pemë. Po, krejt këto që api përmen, Kam edhe me do- pas stres, ta kam krejt edhe me do- pesticide gam, këtë, gam. ku mundesh me gjetë Kam edhe do flamura, flamurat aleancës. flamurat aleancës, çka po vi mu flamurat aleancës, zoti Kelmendi. Kujtim molli, ka shku material për më maru ata. A po, a? Po. Ani, faleminderit shumë. Puna e gëzonit se ty i kisha maru. Ani, zoti Kelmendi, të urej natë mirë. A u gëzove që s'mo... A të kallzova me 15 mars është thirrje bojkot krejt marketave në Kosovë për shkak shtrejtimeve të A u parë. gëzove që s'mo bu djali deputet. Me 15 mars. Edhe një herë. Është thirrje të gjithëve bojkot gjitha marketave të mëdha shere volte karshi rritjeve enorme të paarsyeshme. As shej s'kini me na lon. Faleminderit shumë zoti Edhe Kelmendi. diçka sa për fund. Faleminderit shumë. Ojken e kemi marrë për juve. Ani, faleminderit shumë. Që Natën e është mirë. e tepër. Natën e mirë. Çka ka Ramiz Lladrovci? Shkoj pjaqës Po zoti Lladrovci, Rolls Royce-it. faleminderit shumë. Po zoti Lladrovci, Fukare. Ke me dek, edhe ti edhe unë, ti Rolls Royce-in, unë e këto, në vekën po, Po, Fidan. Zoti Haradinaj. Qa vone? Kurgjo, me Ramiz Nadro. Ja, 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 le, le, për sot, nga mu. Okej. Shama për toke. Për toke, për toke. Si, si gjithë, në fund, kam qef me të përzi. Ani për toke. Ani. Kryt, shama foshtë, le. Oh. Tash, hiç mos me folë, s'du dinamik, s'du. Okej. Edhe në vete me mujtë me nëshu këtë kangën, më shenë mi nanë gjama dritare. është, edhe në vujtë që shumë. Okej, a pe nalë? Kush në nuk jam këtu. A pe shkym tash? Po, po, shki, shka Fidan. Shkyme, nale. Për një me, dy që është bëhet tepër, dinamik, atmosferë, atmosferë. A vën vlla në erë me shku lotë. Ani, nale tash. Ha? Nale, lepe marrë. Unë nali kur du. Kom, të lutë, na, zoti. Edhe sa minuta i ki? Zoti Radi, a jem detyru me nalë, mos më detyro. Ani, po, le të na shoqëron një farë heshtje kështu, e madhe, ka të nalim. Kamera shko për mash, po, sa ma ka dalë me shku? Qa ashtu?